Okej, okay, pranoj, ky telefon është vërtet në tjetër nivel. Kemi thënë disa gjëra që nuk ishin në të vërtetë ashtu siç dukeshin tek ajo review që kemi bërë dikur, prandaj sa të gjitha mundësinë për ta parë nga afër një iPhone 13 Pro real tani, prej vërtet dhe jo si dikur. Prandaj do i bëjmë një review të plot deri në detaje. Ajo në fakt ishte më shumë reagim se si na duken e 13 Pro direkt sa e pam me ato parametra që na treguan, pa e prekur në dorë. Atëherë, kemi thënë që iPhone 13 Pro është pothuajse i njëjtë me iPhone 12 Pro. Po, a është kjo e vërtet? Le ta shohim. Ashtu si edhe 12 Pro, edhe 13 Pro ka një ekran 6.1 Super Retina XDR OLED. E njëjta trashësi, i mbrojtur me Gorilla Glassin e fundit dhe çelikët e një cilësisë të mirë që riziston ndaj gërryrjes në anësore. Mos e gërryj shumë. Komoda. Ekrani ka një ndryshim thelbësor, një ekran prej 120 Hz është këtë radhë dhe po, është në të vërtetë një eksperiencë tjetër nga ajo 12 Pro. Kam provuar ekran 120 Hz edhe te telefonat e tjerë më parë, siç kemi bërë atë Xiaomi Poco atëherë, por eksperienca në këtë telefon ishte komplet tjetër gjë, sidomos këto animimet kur hap aplikacionet. Për sa i përket dizajnit të jashtëm, është pothuajse njësoj përveç madhësisë së kamerave që janë disa milimetra më të mëdha. I bukur, por ndihet pak shumë i rëshkisëm sa për të rënë nga dora. Prandaj do ishte më mirë që ta mbarin gjithmonë me klëf, siç e mban dhe shoku im aty mbrapa kamerës. Nuk mungon sigurisht noçin e krye, pak më i vogël këtë vit, por që qëndron ende. Dhe jo se heqin dot, por ai qëndron për ta personalizuar iPhone-in që është iPhone. Se e kanë shumë thjesht për ta bërë të ekran, por jo, cili do ishte ndryshimi atëherë nga telefonat e tjerë. Ngjyrat që ky telefon ka janë pothuajse të njëjtat me ato që pati, gri errët, floriri dhe ngjyrat që kanë veshur dhe un bluzën sot ose që e keni edhe aty në background, Sierra Blue quhet kjo dhe jo blu e errët siç ishte ajo kaluara, por bojqelli. Sa ka vlerën ky telefon 2 muaj pas daljes? Për sa i përket çmimit, iPhone 13 Pro gjendet në Shqipëri me vlerë 1140 euro. 128 GB që është më i thjeshti, por ky që kemi këtu në dorë është 256 dhe normalisht është edhe pak më i shtrenjtë. Ndërsa 13-a i thjesht dikute 900 euro. Sigurisht po flasim gjithmonë për telefonat e rinj. Le të ndalim për një moment tek parametrat dhe të shohim sa ka ndryshuar nga iPhone 12 Pro. Si fillim, ky telefon tani ka sinjal 5G, një gjë shumë e rëndësishme për sa i përket telefonave të rinj që janë në majë të renditjes, që janë flagship phone. Chipi i Apple që është përdorur këtë radhë është Bionic A15, hexa-core ose me 8 bërthama me shpejtësi më të lartë se A14 i parafundit, që sjell edhe një performancë më të lartë. Të matura edhe në AnTuTu, ku ka gati 200 mijë pikë më shumë se A14 i dikurshëm. RAM-i dhe memoria është pothuajse në të njëjtat versione. 6 GB RAM-i, 128 GB memorie, vetëm se këtë herë ai mund të arrijë deri në 1 TB memorie. Okej, tek 512 janë më së mjaftueshme memorie për të pasur. Por 1 TB memorie telefon, më kujtohen të kohën atëherë që doli 6-ta dhe pas një viti doli 6-ta plusi, që ishte më i madh, mbante më shumë bateri, mbante disa përmirësime shumë thelbësore që të bënte të bie dashuri me atë telefon. Madje dhe shumë rezistent ndaj kohës. Njoj njerëz akoma që kanë 6-ta plus edhe sot e kësaj dite ose 6-s. Ajo ku do doja të ndalesha më shumë janë kamerat. Sigurisht kamerat, se edhe në trailerin që kanë nxjerr tregohet se si mund të bësh një film me të. Okej, e besoj, mund ta bësh një film me të, nëse ke një ide të mirë ose ke një skript dhe ke ideuar goxha mirë, por të shohim realisht se sa të mira janë në përdorimin e përditshëm. Ka 3 kamera nga 12 megapiksel. Disa do mendojnë, po pse kaq pak 12 megapiksel? Mendoja se do ishin shumë megapiksel iPhone 13 Pro. Nuk është se ka atë aq rëndësi se sa megapiksel është kamera. Nëse është 12 megapiksel e lartë është mirë. Ajo që ka më shumë rëndësi është cilësia e atyre pikselave dhe procesimi i imazhit që arrin të bëjë telefoni. Sigurisht, më shumë megapiksel do të thotë që nëse afron më shumë, ke më shumë piksela. Por kush është ai që afron fotot siç i ka së 21-shi? Dhe për t'i përdorur në realitet. Sigurisht edhe këtu mund ta bëni këtë afrimin e hënës, jo si të S21-shi, por do i hyj dikujt në punë kjo? Është diçka e bukur për ta pasur kamerën që ta afrojë shumë sa S21-shi, se duket sikur ke një teleskop në xhep, por jo e nevojshme. Ka kamerën kryesore wide ose të gjerë 26 mm f1.5 që ka super foto në detaje, siç e shikoni dhe shumë të qarta. Faja ulit është ajo që bën atë se sa dritë mund të hyjë aty dhe se sa blur natyral do ketë në background fotoja. Për më tepër, ngjyrat që iPhone i jep fotove ose videove me të vërtetë janë në një tjetër nivel dhe kodet e fundit po m'pëlqejnë shumë. Kamera tjetër wide angle ose super e gjerë përsëri është 12 megapiksel. Mos prisni që të ketë njëjtin cilësi si ajo kryesorja, por që fotot i nxjerr realisht shumë mirë. Dhe kamera e tretë për telefoto ku bën blurin e theksuar mbrapa ku mund ta çojmë deri në 3x afrim natyral, pa i rënë cilësi, që është edhe kjo gjithashtu një perle vërtet. Vetëm shikojeni pak se sa shumë detaje ka. Kjo është një video me rezolucion 4K, po që është ulur pak për shkak të editimit, që unë maksimumi mund ta editoj deri në 1080p. Stabiliteti është shumë mirë gjithashtu, por nuk e vëre dot aq ndryshimin nga 12 Pro, pasi duhet i kisha të dy në dorë që ta testoja vërtet kush është më i mirë.
Madje edhe në wide angle, stabiliteti është goxha mirë. Dhe kjo duket film fare. Përsa i përket kamerës para, a është ajo akoma më mirë se të 12 Pro? Fatkeqësisht jo, është e njëjta kamera që është përdorur edhe të 12 Pro, me të njëjtët parametra, me të njëjtën qartësi. Por që vetëm shikojni pak çfarë ngjyra që ka dhe se sa bukur duken. Ore, ore, realisht, se sa bukur duken. Shifë dilë dhe ti këtë. Duke si ti e persona. Nice, nice, shumë nice. Gjithsesi është shumë perlë dhe të nxjerr si një rim pak më të bukur se si në të vërtetë. Dy formatet akoma më të veçanta që ky telefon suporton edhe që mburret edhe sot e kësaj dite është ProRes dhe Cinematic Mode. Kështu që le ti testojmë dhe të shikojmë se sa bukur duken realisht. Cinematic Mode ishte gjithashtu një revolucion për sa i përket mënyrës së filmuarit. Pasi edhe telefonat e tjera kanë pasur, por jo kaq inteligjente, sa ta bëjnë vetë blurin. Mario, dhe mund të hecim dhe të provojmë dhe stabilitetin, sepse mund vraposh, mund t'ikësh dot me vrap? Dhe po të hecim dhe me vrap, okej. Okay. Hec Mario, jepi Mario! Stabiliteti është goxha mirë, me thënë drejtë, edhe Cinematic Mode është film fare është. Këtu kemi disa teste të thjeshta që kemi bërë. Dhe nëse vini re, nëse ndroni nga objekte në fytyra, nuk është se ka ndonjë smoothitet natyral. Normalisht është digitale dhe duket pak fake. Do jemi në 3X Cinematic Mode me fën 2.0 për të parë qartësinë dhe se sa mirë do bëjmë blurin mbrapa. Po ta shikoni nëse lëvizni pak kështu. Nuk është dhe aq precize. Shikoni në 1X, nuk është se duket dhe aq shumë ajo defektet e blurit dhe duket në të vërtetë shumë bukur. Prandaj do preferoj më shumë që videon ta bëja me kamerë normale sesa të përdora Cinematic Mode. Sigurisht ka të mirat e veta. Për shembull, nëse ju jeni në Tiranë ose në një qytet që ka shumë njerëz dhe po ecni duke bërë vlog aty ose duke filmuar veten dhe ka shumë njerëz vërtall, këtu Cinematic Mode të hyn shumë në punë sepse kështu ti nuk lodhesh ta editosh atë dhe të fshish fytyrat e të tjerëve, por e bën direkt nga telefoni. Tu është feja 2.8, prapë veshët na i bën pak blur, po të qëndrojmë pak këtu dhe ta shikojmë. Nuk është aq perfekte sepse është digjitale. Normalisht çdo gjë është digjitale, nuk është kamera, nuk ka lentën e saj që ta bëj, por që duket bukur. Nëse shikoni këto syze ka një problem që i fshin fare, nuk i njeh nga që janë të holla. Plus për ata që nuk janë shumë detajist, duket vërtet sikur je pak në film aty me atë blurin që të krijon ajo të bukur. Një gjë tjetër që ky telefon e ka që disa persona kanë bler specifikisht për atë gjë është dhe 3D LiDAR. Është një opsion që duhet shkarkon një aplikacion në telefon për ta përdorur, por që kap objekte në 3D ose foto në 3D. Vërtet diçka e bukur sepse pastaj mund ta keni aty pamjen aty se si ka qenë realisht. Dhe kjo tek iPhone-i vjen duke u përmirësuar sepse e ka pasur edhe 12 Pro në fakt, por që 13 Pro e ka pak fare më të mirë. Për sa i përket slow motion, mund ta bëj deri në 120 fps. Këto janë disa video që kemi kapur në slow motion. Në 30 fps edhe 240 fps. Besoj vini re ndryshimin. 30 fps-ja duket sikur ngec pak. Po bateria, çfarë ka ndodhur me të? Keni një test të Mr. Who the Boss, legjendës së YouTube-it për sa i përket testeve të telefonave që i krahason nga 11-ta deri në 13 Pro Max. Dhe po ta vini re, të gjithë iPhone 13-at mbajnë më shumë bateri se iPhone 12-a. Është e përmirësuar. Tek iPhone 13 Pro për shembull është 3095 mAh. Kjo mban gjysore më shumë bateri se iPhone 13-a, por mban 1 orë më pak gjithashtu se iPhone 13 Pro Max. Shi bie diku te 20% më shumë mban Pro Maxi. Gjithë kemi atë shokun ose shoqe që ka iPhone dhe gjithmonë është bateria skandaloze. Telefoni gjithmonë duke u fikur që e merr telefonin dhe spërgjigjes është fikur për bateri. Për sa i përket karikimit, merr me të njëjtën shpejtësi si edhe 12 Pro, 50% në 30 minuta me fast charger. Për sa i përket audios, le ta testojmë se si dëgohet. Audio është shumë cilësore nëse vini re. Edhe pse kam dëgjuar edhe më të lartë se kaq, por kaq cilësore. Kam thënë gjithashtu tek video që kemi bërë review atëherë që ky telefon nuk ka më port karikimi. Ja kam futur kod me sa duket ose se kam dëgjuar mirë, pasi ky telefon ka port karikimi, normalisht ka port karikimi, por nuk ka karikues me vete, sepse është i njëjti karikues që është përdorur edhe te 12 Pro, edhe te 11, kështu që nuk është problem. Prandaj ata kanë menduar që mos ta nisin me karikuesin. Është kjo një gjë e mirë? Nuk mendoj se është një gjë e mirë, pasi gjithmonë është mirë ta kesh një karikues, nga IDEA për shembull që unë s'po kaloj nga Samsungu në iPhone. Pse duhet ta blej un karikuesin edhe njërë nga e para nga ta fake sidomos, se këtu në Shqipëri vetëm ashtu gjen.
Një feature tjetër shumë interesante është që mund të bëni screenshot duke e shtypur 2 herë mollën mbrapa. Papa. Edhe pse ky feature nuk po na funksiononte, nuk e di pse. Po me gaming, a është ky telefon i mirë në gaming? Normalisht që është. Prandaj kam provuar të hap këto dy lëra dhe ta testoja se sa shpejt i hap. Ky është në të vërtet një telefon i shpejt dhe po, mendoj që iPhone-i këtë vit është në të vërtet telefoni i vitit 2021. Përveç çmimit të kripur që ka, por që parametrat dhe çdo gjë tjetër në përdorueshmëri, në atë kënaqësi që ty t'i jep, mban vendin e parë dhe nuk mund ta krahasoj me asnjë telefon tjetër që ka dalë në vitin 2021. Disa adhurues të Samsungu tani do mshajnë, se ti je Samsung user e këtë ande. Presin derisa ta nxjerrë Samsungu telefonin e radhës, si themi të kundërtën, që t'ia kalon iPhone-it. Një gjë tjetër që shumë persona e blejnë iPhone-in dhe që unë nëse ndroj telefonin të ardhmen do marr iPhone, është për faktin e storyve ose gjërave që hedh në Instagram. Ai për në mënyrë aq të mirë për ta hedhur me cilësi aq lart në Instagram ose në këto rrjete sociale, sa me të vërtetë nuk ka nevojë që ti të bësh colorize ose të ta kalosh në kompjuter, ta ruash në formate të tjera siç e bën Samsungu, që i rrezon cilësinë kur i hedh, sepse nga që ka një shumë llojshmëri Samsungesh dhe rrjetet sociale nuk e përshtasin dot për gjithë telefonet e Samsungut. Mund ta përshtasin për shembull për S21 ose S20. E kam provuar, nëse bën direkt për shembull nga kamera e Samsung S21-it video dhe 4K 60 fps ose edhe nga Note 9-a, hidhet me cilësi lart, por kur e bën direkt nga story nuk është edhe aq lart sa ajo e iPhone-it. Pra, për rrjetet sociale iPhone-i është nona. Do doja gjithashtu të dija edhe mendimin tuaj për sa i përket iPhone 13-s, se nëse e keni çfarë problemi ju ka nxjerr ose a jeni të kënaqur me të. Prandaj shkruani aty në komente. Por prisni, përpara se ta hiqni nga kjo video dhe të shkoni të bëni subscribe aty poshtë, dua që të falenderoj gjithashtu donatorët në videot e mia të TikTokut, mund të ndiqni në TikTok sepse po hy live shpesh andej, që është Agustin Kola, Kedi dhe Fjeraku. I falenderoj të tre çunat dhe mos harroni, kemi edhe giveaway që do e bëjmë sa të arrijmë 20,000 subscribe. Do ishte shumë bukur që ata dhuratën t'ja u hipja para vitit të ri, kështu që nëse arrin 20,000 subscribe para vitit të ri, do isha vërtet falendërues. Bashkë do shihemi shumë shpejt, deri atëherë mirëmbesit dhe kujdes nga spionët. Ciao. Ik pra. Ik. Nuk kam gjë.